Për shëndetje, mi që dashur, jemi bashke dhe sonte me emisionin Komplot. Unë jam krenare vokshi e bashkë me mua janë Mustaf Bajrami dhe Arjan Islamniku. Min broma, mirë se keni. Min broma, mirë se keni. E sonte, do të flasim për sëri për nën token, por kësaj radhe, diqka tjetër do të flasim për shërbimin informativ të Kosovës i njohur me emrin Shik. Apo funksionon e ndër Shiku në Kosovë? Shohim storin, pasaj do të këtejmë në studio.

Shërbimi informativ i Kosovës më shumë i njohur me shkurtesën e tij SHIK, ishte një organizatë e fshehtë të inteligjencës e cila ka vepruar në Kosovë deri në shpalljen e pavarësisë. Si organizatë është përfolur shpesh për shumë raste të rënda, por se kur nuk është ndjerë një dëshmi që ka dëshmuar përfshirjen e kësaj organizate në veprimtari kriminale. Shiku në Sken doli pas mbarimit të luftës lirimtare kundër Sërbis në vitin 1999. Për këtë organizat, shumë eksponent politik ndër vite ka në edhur akuzat të ndryshme. Një ndërta ka qenë edhe kryetari i ldk Isa Mustafa, dhe madje edhe nga EULEX, i cilja rriti të siguroj raportin e plot edhe të zbardh atentatet politike të pasluftës. luftës. LDK-në të kaluarën e ka akuzuar Shikun se qëndron pas atentateve nda jantarve të saj, por këto pretendime janë hedhur posht nga e shefi Shikut, Kadri Veseli. Gjoh, e keni marë zanat Shiku, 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 kom ju ngi Shik këtë mandat, kere me në fund. Si pas organogramit të depozituar në gjukat nga Kadri Veseli, për rastin Blaca, a ka qenë në kryet e Shikut, i pasuar nga Elmi Reqica në postin e zëvendës drejtorit, Latev Gashi ishte drejtor ekzekutiv, Patmir Gjelili drejton të drejtorin e krimit organizuar, Padil Demaku drejton të drejtorin kundur terorizmit dhe Ferat Shala drejtorin i inteligencës, ndërsa Elmi Ramadani drejton të drejtorin për informim dhe analiz. Si pas veselit, Shiku në kone themelimit kishte 32 andar dhe në vitin 2008 kishte 92 andar. Shiku raportoj shpërbërjen e ti zyrtare në vitin 2008. Shiku Jemi sërësh bashkë në studion e emisionit Komplot, pra po flasim për shërbimin informativ të Kosovës arenet me konspiracione po fillon. Eksistën ende, apo funksionon ende Shiku Kosovë? para se të dalim për fundimin se apo eksiston apo jo, e, shërbimi informativ i Kosovës e, supozohet se është themeluar në Rambuje, gjatë takimeve po, në Rambuje. Kështu kanë qenë edhe deklarata zyrtore? Dhe nuk i, i pasam dëgju, po, po të pakten kështu e ti. Po, ka qenë intervjist e kadri veselit. Regull, dhe kjo i bje se shërbimi informativ i Kosovës është një shërbim në të mirë të Kosovës, që i ka shërbyrë Kosovës në aspektin pozitiv për të hulumtuar, zbuluar edhe informatorë dhe informacione dhe konspiracione apo komplote ndaj shtetit të Kosovës nga ona e shërbimeve dhe interesave të huaja e ekskluzivesht interesave serbe. Pra, ky shërbim e, në Kosovë në vitet e pas luftës është demonizuar, është e, paracitur si një organizëm i një subjekti politik, Po. konkretisht i PDK-s dhe interesave të vetëm PDK-s. Ka qenë kështu, apo ju? E, në ndërko, doli se ka qenë kështu, sepse i ka shkuar, pasta i ka shërbyrë më shumë, informatorve dhe informatave të të subjektit politik PDK, pasi që paraprakisht edhe kreret e shërbimit informativ të Kosovës kanë qenë të emruar persona kryesisht nga grupimet e ilegales atëhershme të para luftës u qëkës në kryet të këti institucioni kredibil të pas luftës. Te qështja e shikut kemi edhe grupe që pastaj edhe kanë keqë përdorur Grupe brenda e, shikut grupa, Grupe brenda informator, agent të ju themi mm -hmm. e, Që e kanë keqë përdorur Emrin e Këti institucioni për të e, zhvatur, për të përvecuar pasuri të jashlitshme To ka kryesisht objekte lokale Uh, prona shtetërore, besa-besa, uh, deri tek edhe tek uh, uh, e, haraci apo kidnapimi eventuali personave uh, për të përfituar pastaj i grupet të caktuara në emën të shikut materialisht. Ne kemi edhe raste që uh, pastaj i jënë shfridzuar edhe në, në fushën e involvimit politikë, pra të shantajëve të ndryshme nga ana e shikut e, dhe krejtë këto afera e bojnë që pastaj nëndërko, në ndërko të merë një pasqyrim uh -huh. jo pozitiv, jo kredibil e, në, në opinionin publik dhe të këtë qytetarët që të merë e, të merë meritat e sinqerta të angazhimit të ti institucional, sepse ne kemi edhe rastin që sot kërëtari kuvendit të Republikës Kosovës ka qenë pjesë e këti institucioni. Dhe ka dhonë dorezje përshka këtë uh, aspektit financiar, që nuk ka mund të mbulohi dhe është shumë normali kjo punë. Sot në Shqipëri shemëllë konkretë, Uh, antar të shërbimit uh, informativ Shish. shqiptar, shishit, apo edhe shikut tani, uh, shërbimit informativ komptar, komptar. kemi pas dhe kemi uh, edhe emra të profesorve të eminentë edhe në Kosovë që kanë në që i njof nga, nga personalisht, uh, uh, ka edhe ka, ka pasur edhe persona që sot janë të kyqur edhe në politik, por që kredibilitetin e tyre personal dhe të institucionit nuk e kam pasqyruar në aspektin negativ. Pra, gabimi të cilin e shofun të shiku i Kosovës ka qenë rekrutimi, por edhe lejimi që individet e caktuar dhe grupet e caktuara që më përmenimin të janë kriminale ta kenë shfrydzuar këtë institucion ka që kredipil uh -huh. në, në të mirat të tyre materiale për ofrimin e, e apo për vecimin e të mirave materiale. Pa, profesor, pra dhe brenda kuvrëndi Kosovë, së shpesh herë është për me ndurë fjolla e shikut pra emri i këti institucioni, i cili e kishtë e egzistuar në të kaluarën dhe ma dhe është kërkuar edhe një hetim për veprimtarin e tëre. Si e cilëson ju veprimtarin e shikut? Unë mendej se <coughs> në, për shikun, ose me shikun, ose në emën të shikut, kanë e, zhvilluar vëprimtari dhe kanë folër dy kategori kontrare me zvete. E, në dua, dua të ndëllidhe me pyqin se a egziston Shiku dhe, dhe këto që i përmendet të një rrëth parlamentit e Kosovës. E, shiku zyrtarisht e, nuk që nga 2008 po nuk egzistan e si dë mos pas marje se kadriveselit në hak deri sa aj ka qenë në Kosov elementet të ndryshme të është dy kategori elementet të ndryshme janë thirur në emën të shikut se janë njerës të shikut grupa e parë janë ata të cëllet kanë dëshiru të përfitojnë nga emëni i shikut për e, malverzime dhe veprime të jashleqme, dhe grupa e dy që e ka përmen shikun, ata të cilët kanë dëshiru të diskreditojnë rolin e uqëkës, rolin e shikut, e më pastaj edhe si oponent politik të PDK-s, Partisë Demokratike të Kosovës. Këto dy kategori janë marrë me shikun. Në parlamentin e Kosovës mbase, ne edhe aty, që është kupola e organizimit shtetënor të Kosovës, edhe aty kemi pa, kemi dëgjuar një fjalime të cilat, në të cilat shiko përmendet si një element i rëzik i Kosovës, andaj duhet të hetohet që nga themelimi e, mbi vëpërmëtarin e vetë që e ka bë. Unë nga këtu duhet të themë se e, pa një shikë qëfar do e mërtimit të këtë pas, nuk mund të egzisto një organizat ushtarake, një levizje populore, një UQK mm -hmm. avangarde në shlerimin e Kosovës, pa një shik, apo një e, sistem informativ, një organizat, një agjensi, inteligence, nuk mund të kryohen raporte të një shteti me shtetin tjetër. Si domos Amerikanet, dhe disa shtetet e tjera, sidomos amerikanët e pastyret turqit, kanë investuar shumë dhe e kanë mbështetur krijimin e shikut pra një organ turqit i cili kanë mbështetur Natyrisë Shqyqës, sa i përket politikave globale, timit qartë me, me një moment. E, është një keshë kesh kuptim në, në tekne shqiptaret. e shqiptarët. Në politikat globale, aty ku e ke Turqina, aty e ke Amerikën. Aty ku e ke Amerikën, si ndihmatare e qurës e disa proceseve për para, është Turqia. Mbasë edhe Bentele, e, kjo e, kompania e, e, e ndërtimit Bekte Lenka, është kompanië Turko-Amerikane turko Amerika i merë Kaimakin, punturve profesor, dhe kompanive turke Ndërtimin e tyre Qëfar forme dimu, e ka ndimu shikun? Ndërkomtarët Se do mos Amerikanët po them, E mas tyre edhe Turqët Edhe Turqia E kanë mbështetur veprimtarin E shikut sepse i është Amerikan Dhe Amerikanëve dikush posht atje të tregon se ku është një tank, ku është një, një, një agent, ku është aj prej qelit s'ka mujt me i pa po, forësat e natës, aeroplanet të natos, njerëzit, e natës, njerëzit e CIA që ka nërët këto. Pra, e, themelimi dhe e, strukturimi, formësimi profesional i shikut është mbështet drejt për drejti nga ndërkomtarët e sidomos nga Amerikanët dhe Turqët. A i ka shërbjër shiku institucionave të Kosovës apo vetëm partiz demokratike? E thash, pa një shik nuk mund të ketë Por, një uqëkë dhe nuk mund të ketë një shtetë. Për partiz demokratike të Kosovës e, apo mukr, edhe institucionave? e njësi fjallën. Në filet e saj, jo vetëm shiku, por edhe ne që jemi bashkan gjitur e, u që kës, edhe njerëzit të cilët nuk, nuk i kanë, nuk i jam bashkan gjitur, për shka që të arsyshme, të gjithë kimi qenë idealista, shumë ma idealista se që janë së qytetarët e Kosovës. Së di ka munduar e, qashtje ekonomike, politike, diplomatike, dinamika e jetës, atëherët gjdo kush ka qenë idealist, të rralët kanë mujtë me qenë dhëlp në rakë, në synimet dhe aktivitetet e tyre. Krejt kemi qenë në gjendje me vdek, asë që e kimi menduar atë. Pra, edhe njerëzit të cëret e kanë themelu e shikon, mm -hmm. kanë vepruar në bi bazat e një idealizmi po, po, të madhë po, për e direkt. A, a e Nëse ka shumë dy vetëm PDK-s, apo a ka qenë organizat e PDK-s, ashtu si që është thënë? Në fillim, ka qenë organizat që i ka shërbivje në fillim ka qenë ZKZ, zbulim kundër zbulim. Në fillim ka qenë organizat që i ka shërbivje pavarësisë e Kosovës dhe shtetëformimi pra, të Kosovës. Ju, të më pastaj, më pastaj, njerëzit të cilët, pas 2008, cilet, pas 2008 day, e se këndej, njerëzit të cilët kanë qenën u dhe heqës kërjus të uqekës, si subjekt politik janë organizuar në PDK. Po. Po, është shumë e natyrsh me pra, kjo. Po, edhe pse është që... të në pra, profesor, që kjo janë pajtuar liderat të cilët kanë qenë pjesë e konferences Rambujes për temelimin e këti institucioni. Sa so ka qenë kredibil kjo institucion për shambull për Ibrahim Rëgove, në kërëtarin LDK se presidentin e parë? e në filim, pra për them, e përserit e për të të rritën herë, në filim, si iniciativa, si procesi i krijimit, ka qenën idealist, pjuro idealist. Okay. Më pastaj, okay. kur fillojnë, kur fillojnë shpërfaqja e interesave të individve Pasone dhe partive, tja. pa i pasave, nuk vet. mu i me ditë me data, mu i ditë me dhamble. data, po pas pavarsis, A, pas pavarsis, pavarsis okay. e kanë fjallën. O, pa para pavarësis, pa pra sepse Ibrahim Rugova ka vdekur vitin 2006. Shiko, unë këtu po të më kysh pak me spjegu që është imbet presër. Se imbet e më bërqë. Hajde. Se ndërsta nuk e kuptova pyjtje mm. në drejtë. Me gjithë, me përshkak se, me gjithë se, sigurimi i atë dheot, themelohë që të ka viti 2002-2003, jepshenja me u kuptu e, se jo të gjitha subjektet politike në Kosovë pas kanë qenë të knashura me shiko. Ode. Sepse sigurimi atë pa, dhe... Edhe para pavarësis, edhe para njëzë dërëtore. data nuk mu i me thanë. Por, e, degradimi, nëse gozaj të quaj, degradimi i institucionit të shikut fillon pas pavarësis e Kosovës. Pa. Këtë e nërë... deshtë të të themë. Po, e, pikrish këto që s'fjegojt profa, une deshta me, me së qaru, se e, po edhe këto me e cek, prof, mm. më shme i gjinë hak në gjenjës qytetare të pas luftës në raport me shikun dhe e, antartë e shikut. Mos harojmë edhe të bëmi të sinqert. Momentin që është cek, është përmend në tavolinë, veç pas tirma ose e, fjalit, inicialit, shik, të gjithë jemi heshtur, jemi cucru edhe kemi këshyr anash mos po vjeti kush. Sepse, aq ka qenë e futur në populat, këtë term i shikut, këtë këto shkronja, që përmenimin tem janë shkronja të arta të një institucioni që i ka shërby vendit, Ta. por që atë shumë është paracitur të merruse, e frikshme, so që të gjithë janë friksuar nga... Pa, ndaj thash në fillim se kanë qenë dy grupe që merën me këtë emërtim. Uh, ata të cilët kanë si dashtë të përvecësojnë dhe ata të cilët kanë dashtë të diskreditojnë. Fillimisht ishtë u që kanë, pasaj e shikun, pasaj partin demokratike të Kosovës. Uh, unë vlerësoj se është një marveshje gentlemane uh, se në, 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 në nivel institucional që sa më shumë që të uh, fuqizohej uh, AKI-a, Agencioni Komtari i Inteligencës i Kosovës, uh, në qëto qat, përmasa të bje nivelli i, i shërbimit informativ komtar shikut. Dhe kjo vlerësoj se ka ndodhë. Mm -hmm. Pra, sot primatin uh, e uh, një institucioni inteligent, një agjensi e në Kosovë, zyrtare dhe vlerësoj se është e vetme, është AKI-a dhe nuk besoj, shiku, vjeta, nuk besoj që shiku... Nuk besoj që shiku të pak të të pak nuk i ka atë kredibilitet. Pra, asë nuk për po e... Jo, jo, nuk vërsoj. Falim deri që i pjesë emisionit edhe sot. Ndërka që njësër në do të vazhdojmë me një tem, po ashtu të njajshme do të flasim për organizatën sigurimi e atë dhe, od, pra kush ishte kjo organizatë dhe kush qëndron të pra pasaje, po ashtu a vazhdojnë endet të funksionoj. Deri atër në atër mirë dhe mirë beqë.